Që parë letarja, më? Si ka unë kujtova se ishte Genzi ku lexoja ty uan flatru. Po jo, ma zemra, se do ja marr bukën Genzit unë shumë shpejt. Si ka mundësi thjesht kaq, nuk e di, mbreslen. As nuk na shkruan asgjë. S'ki nevoj as me na kallzu kush ka hin Teamspeak, se e dim. Na jep atë energjinë e mirë, me një herë. Ere e mirë, ere e mirë. Po e nuk hasim ne, nuk hasim, ma zemra. Shkoja, shkoja. Qysh shkoja? Mas po më se ska sot. Ando ka i smok, ka i smok bashkë. E kam. Kon është, kon 100% trap. E kam. Dol. Qysh po të kon mëre? Ku mëre? Ose nar. On ando do. Allah çesh mëre. E janë der mëre, ose nar. O senar. Senar! Jungle and under. Jungle and under. Jungle and under. Two here, two here. Yeah, but troll here. Oh, under. O mir. Po. Po si e mo zemra? O zemra. Jam të lyt për 11.000 dolar tani. Iuuu! Kanë bete dhe qërtit vetë. A ke nënshkru me player Albanian a... Alo! Leja to si ti pleve lavatë të pick up. Po e ble unë. Uj, to e që li uja. Njeni ma i posën të tironë. O djen, erdi kamarjeri, veqë me nga marë porësit, djen me kontratë. Të shkruj në për o platë. E ble unë njeri, kush është taj? Ja shqoni. E keni parasive, është aji, Miri Albania, mish. Jo, jo, sa. Me po ku jetën që këmiri par shpje luksus, e. Ma mirë s'ma parë. Kje pësi sot? E? Kje pësi apo të mandarina? Mandarina sot. Jo. E, a do vini o zemra? Po, në të torë do jemi në Tiranë, zemra. Në regull. Do vim të nëna jonë. Më baroj këtë roundin? Po, dhe pas taj flasë. Po, më po minoja, o daj kus. Kush të rritoja, dhe t'jem? Plato, vetëm AVP, mirash, t'lutën. Qfar AVP? Oooo, catwalk, dhejtiko! Dhejtiko, dhe. Dhe vetoja, këtë. Fes dhejt, pra. Dhejt, fes dhejt, kur janë... Më zuni, je pra, zuni zgabim shëm, nik i zuni. Zgabim shëm. Shej bombën së ka, na? Zgabim shëm. Mirë. Jo, jo. Po daj, këtë bombë. O, Miro. Pa. Qfar letra ke? Qfar PC jam? Te qup. O, këndë përporë e ki? Bomba në pëp. Edhe ata ardhe, qëtu. Te të qu? Shuj se këm dore në matë. Jam s'ka ma lërë ta heq mërë këm harru mishë. Së ndysh gëndë? Qjana. Ha, s'ja, s'ja. Në më stëpikë. He, a ko përja ronin a s'em pijuve? Kolla. Një avë për. Ja, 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 ke qira. Qoza, ma njëm forë normalve? Keni drëp mi normal e më forë, bro? Jelo. Jo, jo, s'ka shanca, s'jam e përro. Fletër, shko ron, pa, unë t'a fleshet. Po? Pe më lëtovi njerë, për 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 për. Qet internet e daj, qak, kari, moja, qila. Bënë off guard. Pret, pret, pret. Flash, now. Boom. Të smoke? Unë e pala s'ka me nejnë smoke. Dhe ili pasha. Heee, marë shik, nga e njësë që bëtë qinë në botë! Stairs, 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 qos! Stairs! Mos! Stairs! Pik! Pik! Motek. Një sekundatë se e kënë pone. Bombis top mid, bro, so you can go top mid with shift and yeah. Go on the left! It will come T-spot for 5 seconds. You will hurt. Yeah. You will hurt. You will hurt, you will hurt. Tu lujt koqe e tu fitu, ha? Po zemra ne kështu fitem tu lujt koqe, si kur bëhem serios e zemra ne s'dim t'u ha. Tu lujt koqe. Tu lujt kam i në. Ne luajm shumë koqe! Koqe, koqe. Ej, po si thua mirë, dvi javën tjetër për vikend. O zemra, shpia ime është shpia jote. Po edhe shpia ime është e jote, zemra. Ti mundesh mi thonë shoqërisë tonë dhe kom shpin në Kosovë, shlirë. Po, edhe ti, po ti vetëm një gjosë se bëndo të shpia ime, me qipi edhe ti. Jo që smuj, po ti s'po mlenë, vlo. Jo, unë t'lo, po e qime t'i manë, bravo që. Kalzëju njerëze, kalzëju. Djemë, që këj mire, soher kom pos me morë pëdh me qi në Tiranë, së m'kallion me qi në krevet vetë. Po ti, unë t'kam thonë, t'ja punë 50 euro, shko në hotel, vla. Po jo mërë burë se, nuk o punat e 50 euro, po punat e respekt. Jo, ma bëjke, jo. Në ko në hotel. Êshtë punat e komoditeti, o zëmra. Edhe t'je ke, pa komoditet. T'je ke atë kondicionerin o zëmra, 6 metrë e shumë. Mi janë shumë t'i kokë, ato.
Ti e ke na gjithë të letë, dega. Ishte volume 3 batania me t'i me të noja njoni, nëtë jam. Po njoj, kobe, o vla, së po dek. O, zët. Që ma një shpi? Kon. Këmbrana? E ka hy, ketë val, këdaj. Po tek njoni, o, ja, vla, qa me bu? Op. Op, dhe. Hoj, astus. Help. Një për i këtë të tetrës. Tetros, tetros. Jo, që me një për i këtë. Jo, bezo, AVP apps! O, dzidza, djem të ja u qitë syve, o, budol, ka pëm dalë. Shumë pëm gjumë. O, mirë. Si ishte... Djem, kur ju gjunë më forjo se kaloshe e pëth një dorën. Në më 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 tri herë. E dhe kishte një pa ma hitë. Kishte ngri. Pa ma hitë me gjinëse. O, në sali e? Po, sa i rrët e pingë. Kush është të bëhet? Kush është? A është zigu aty? Jo, së është jo. Ti janë të gjojmë zërën i qika. E ke lëshu, e ke lëshu ato? Vëtë më në i rrëta. A shumë të shumë të në shpit? Kuqë, a është kuqë aty? Jo, së është asë kuqë. A shni, për të më njërë që është një. A, bush jo, që së është? Si Danieli është të marrë telefon. Bush? Danieli është duke në dëgju bisedën me siguri. Hej, po kush është aty, o mirë? Bush, vegan. Është Dios, perdoname. Jo, bre, a që nuk ka të tëtu. Po. E kjo është quqe. Jo, Henzi është. O, është Shimon. Është... Po se nëra, po shkuin anë Tiron, prem të shtune dile. Jom. Se? Unë e jem për, a jena? Qa e të falë? Pa shak e të? Tiron pa, Big Deagle të si shpë. U, ka mor Deagle një honi, okej. Na fani me o. A të mi të ty? Me o. E, a me jak nga kërsit. A e një për? Po. Push steps, hi push steps. Pse bre, pse bre po push. Flatro, a do e bëjmë tani të shloj e re kjo, që ta bëjmë me tre vrasje, i e gej apo jo, që pëti. Po, kur te marrë kaloshin tre rande ose i e gej, au bo? Okej, tre vrasje, jo tre rande. Për çka nëse i vrasje? Ja mund gej, për okej, do me, okej, prit. Qoz, ose i, po blej kalash pa pancer. Okej, ku të marrë shkalash, po si bëne tre vrasje i e gej. Ta shkëm kalash, po i bëra tre vrasje ti e gej, do me, kena me ta pagu një peder. Kur dina. Po ska. Au bu. Unë me zor tash din shpi. Ai ai jen ai kena dillin ajo. Hajde dill. U kri dill, hajde. Jem kshër në live shit. Shuj, shuj. Shuj në të kusuna. Ato di. Matika. Vitë do të shoh sa kam pala. Shalla ke tek mit, ka tek mit. Ua, do duket. Do duket se e gjej. Se nërë më të ndër këta jo. Djem jam të pot deja. Je gej pa shalom, je gej pa shalom. Shuj shuj mirë. O po ta presion bre shumë bre. Gent, a be mon men, në bootcamp kam. Po ta presion. Se nërë frit të leder jam, frit e qepri jam. O zik të vetë. Po ta presion, presion. Pa shalom, je gej. Edhe një default bëja. Mire nuk në gjejet që i ke pëtë kalëzën do. Jo jo, ben, duhen. E ke e të toja, e toja. E kete prenotuar dyshën. A keni në shpe Pavlovic? A? Se ti qa janë. Shqipni, a keni Pavlovic? Pavlovic, o si ti. Si ti ti kete. Si ti. Ola. O se mra. O short edhe të si ti. Me ta marrë janë dikta. Jeki, jeki, jeki. A unë ikona. Kje dhe qëmë se te. Jeki, jeki, dhe del. Ha, jeki, jeki. Një e njëzat ku ka bo më ta. Po, bo se ka. Qysh ta? O daj. O flatro tani e do bjot apo bruna të tja. Se kam të të gjithje. Mua të kom bjot. Pa jo. O vla, po unë kesh shumë stres. Oke, a do me të adhëm vej shans. A do me të adhëm vej shans. O, ama kur të marrë kalash. Oke, mësuj, ky round i mirë i kam kalash edhe e bëjmë. Do bëjtë, oke, hajde. Kush, qka o sene? Kena me hup, thëj ka sene, ja. A, shalte, ku po që të ndërave. O, djemë, kën, flatro sot marrë kalash vdes ka stila, kuptoni, e, qa, qa, se di që ka me e ashtu gej. A, ta prejse, ta prejse. Po, ta prejse, round i tjetër, besoj se do kesh një akë. Stairs, më nërveç peka, o, doj. Kush, në smok, ha? E menun që bëja se bëna presion. I hetë që. Hetë bëja. Se ka bë presion. Qërë më së nere. Connector. O mirë, po kush është aty? Ska njerë jo zemrë, vëdë mërë. Wait, I'm behind, don't pick.
Kush është të bënu? Ah, Stucker. Qa? O, zotën, sot qanë të pojnë. O, jungle, jungle. O, e upër. Ja, ja, që të nuk ja, unë ja huqi këta me shpinë se këta për bolë. He, miri, kam kalash. Kam kalash. Okej, okej. Kamra, ta një. Po vrava tre, do të porosis një super gang nga Kosova dhe do të shifë fort, okej? Po së vrave tre, po së vrava... Ate gazolinën, ate gazolinën. Ate që lynë bëzën. Po ti si do shëtjeti, ti po të regon që e ke, zemra. Ja, ja. Ja, zemra. Veç pak se jem dolë ta, që më rëmë. E, jasë në gjithë, që gërën se ma më të një. Stairs nuk hove. Dje më zvroni bre ju poshë një zëtë, më zvroni. Lema, lema. Vëtë të bëjt. Deka. Po dje më vritja një. E ka vrit. Rol jungle, jungle, jungle. Pritë se delay kam unë. Delay kam unë. Ah, ma. O dhe që miri, dis pa evro kërkan. O dhe që miri. Prima? Zelinën shkollin, vëndik marker. Uuu, dhja ge, e! O vla! Njeri! Shaquille O'Neal, o zemra! Nuk gjerët qaj, nuk gjerët qaj. Gjumani? Unë do i shkruj në Twitter, Shaquille O'Nealit. Gjumani ka lash, bre se tel tjem qtasha. Vëtëm Google Shaquille O'Neal, ta shumë. Miri, tash! Po e bujna e dilin e ri. Po e vrova një, je super gay. Okej? E, po tash ti po ma vën vroj tre. Tre nuk vrojnë gjithë rënd, lo. Ti, ti... O ti pësë për e vetë asë njërën? Ta është këshërë. A petë deka. Pa qia be ljojën e karit? Hej, Omer, jetë mburë për si jenë pësi qikë, vlo, lemra. Psikologik, jo pësi qikë, oj pësi qikë. Pa na pësi qikë e thujnë, vlo. Po ti zdi... Se është shkurte se psikologik ishte pësi qikë. O zemra, ta një gjithë që ati e mori veç që e gej. Ta një kush... Kujdes kur bë foto në rrugë me njerëz. Ja u fuzin gishtin vit, ha? Po. Nuk të marrin kuletën, fuzin gishtin. Kuleta është portofoli. Për ata që se din. Po si i thoni portofoli ti në Shqipëri? Kulet. Po apo zhurit si i thoni në Shqipëri? Uuu, po e preve, o Gens flatër është gej. Ja, se pre, se pre, ja. E po se preva ti e. Jo, jo, zemë, preve mu. U thash flatër. Po thash ti. Merë, si i thoni abazhurit në Shqipëri? Lampadar. O, kon më rëndër. Si i thoni, si i thoni patikave? Puma! Kon njës. Ja, bo, qa thot? Puma Nike. A keni Puma Nike. O, Gens, atlete farë, bro. Atlete farë, o, Gens. Vëtëm Gens i e gupton këtë. Ahë, pëm rrunim. Deja vu, që ta që kam vjen. Pëm doga në hëpëm. U fjatër shive, do bëjmë një ujtiti. Sa vrasi ke tani? Hape tapi? E kam... 23. 23. 13.6. Po bërë 35. Ja ke qi, motrë, po t'ja di që e të thënë, vlo. Po shkove në kin, ti si e gej. Pa e ma e mëni sa e besen. A di që e gej me në fjatër apo se di? Po pa marë para syrët, une nuk jam zotë zemra. Qa flet? 35 zemra. Edhe i shpëton gjithë. Po për tre runda s'mu e zemra. Kërësa i jote shpëton në 35 vatë. Po qanë pytha ime. Po qanë zonte. Sine normal. Për një vit të shpëton pytha. Kësha mbot me qesh dhe kësha plan me vajtu sot. Pse? Pse? Qa ndodhë? Po jam minus me poker. Jo... Po fitova 11,000 dolar, që si jam të lujt ala. A na qëtë najpel? Do ja përsh 100 flatrës për bëjtë. A na qëtë najpel? Po valaj. Serizusht të kam? Po fitova. Po përzot. Po bomba në në. Ko shqyjt i po. Kitchen, që, on ground. Kitchen në bështë. Ja dhe një bëja. E ma doa ma qëja. Qësë i një më reso normal. Shot u bëj qëke. Qoz? Qakona i se? Dikua birë! O, kitchen pëm do këtë rruje. Na u shi, rrude. Clear kitchen më bjë spa. O, qëta, shka me orë dhe rruje. Ku është e kusër? Qy këtë e pudhë? Banzejre. A thash, o, se nërpë, se pëma, pëma... O, veç një gjuje, veç një gjuje. Më zgjuj ma shumë se një. Ne plëm. Uuu, sa fart. Uuu, ja, ja, kërka. Më zgjuj ma, më zgjuj. Më zgjuj heq ma mirë. Qa i gjej bozë njërë? Ku e pati? Po kam delay që... Po ti aje t'u lujt, po kjara aje t'u këshur streama, mire?
Po dal folk, jo, dal folk, o zemra, disa serioze që është 50 veta, vallaj kanë gjetë për 1000 euro. Seriozisht? Jo. Zotin 50. Po i fitove na premton nga IP. O mirë, më bëj stream Discord, shikoj. Shoma rrugën në çoz. Hey. Jo, slejo. O tullum, o tullum. Ju sejo. Jo, se duket si share screen edhe quhet çik. Tani bëne. Bash. Jam te. O te, dish ky shadova. Halo, s'ka dhe i kësha dhe, ej! Omir, bës stream, të shikaj. Jam të blinku poshtu zemra. Omir e dilën kam tërner, pëker, e di? O? Seriozisht, online? Kam e bo reklam, po, për një kompani. America's Card Room? Jo, në... Te, kësi, që shkore e kobra aje, Poker Stars? Poker Stars? Jo, jo, së besoj. Po po, i ka marrë sponsor. Nuk besoj, vallaj. Seriozisht e ka? Po Kristar si është me madhja bot. Po e di marrë vla, po që e më të napet. Sarë po folti po mysin, vla. Po zemra, po ti... Po ti e minë ti e maci zezë, zemra. Po ti e kalor si zi. E di që apën kalor si zi. Ja fut palën. E jam të një. Se do të më. Seriozisht po ka? Do la vere. Po seriozisht po des sar po. Sa jo jo po kërstat ti seriozisht apo po bësh aka? Vallai çfarë shtëm tani ti këshirën po. Seriozisht. Sa çapa i në turnamenti? Pask. Po po kaj. Për zotën po. Pask? E sa i shtim ti? Ata 5000 i shtim për mua në veç lui. Jo bë. Kush bravo, pas na jeni mirë. Ta gatjet. A di se është afilieti asaj, o zemra? Hajtë se flasim privat pastaj. Flasim privat e zemra si këtu. Apo lu për mu? Apo thu që jo, i thu? Po, o zemra, mos i thuj këtë gjonë në stream, a di që më rëban? Po ti zemra e di që unë se ruaj. Po unë e di, po pse të marrë shban? Po nuk e ruaj, zemra. Për qka e më rëban? Limo, flasim limo. Privat. Për? Prano, prano, hajtë që ja. Kuft inferno si. O, flatro, edhe kur jetu lut poker, a di që zban as me pyt për shembull, as me shaka një person afër teje. Për një dorë aty që jetu lut, a kupton? Ah, ti po thu thash që thash unë me lut për mua? Po, është. Po ta e din që lut ku është këta Twitch-et o vllai. Po normal, normal, ti na të bosh aka. E, mos zan. Nuk e marrin, nuk na zën për të marrë. Po mi marrin të dy domethënë, po që koçet normal që na të koçet. Koçet, koçet. Ne koçet. Trenin aty dy do vëlla, tre. Super ma budall. Vi zema premium jeni? Po. Nice. Do luash stack? Ja, ja, se. Se jam fort. Pse? Zakonisht e guri letor. O zema, un jam të luaj poker për 11000 dollar, ti thu do luash stack. Me lut për 11000 dollar, vëlla, nuk e çan trapping këtu me ne, o zemra. Ço se do të bëj streamani, hajt. O zemra, për zotin, ças besoni po, jo? Po stream, vëlla, do të besojmë që un ta bëj host. Po nuk e bëj dot më zemra. Po bën un po ta bëj host. Te jam te blinku poshtë. Po shkon nal. Shkon në shtëpi për 1 minutë. Po po, 1 minutë shtëpi, a? Po çysh. Edhe dal sit out 42 veta. Ça ka dert? Lele se po fullirat, vëlla. Sa çaj çoman foto pra? Sa bibi ai. Vani i dytë sa i fitoi? 94. Veni 2 për të shokëta. Veni 2 është 7100. Sa i kanë tanë tavolinë? Mbrat, mbrat. Po është 4 max kjo, është 32 njoni, 79 tjetri, 15 tjetri. Vëtë me 4 veda. 7 vezit kapi. Po së shme bounty, s'ka rëndësi. Ti ke mësë shumë ti? Big time dhe. Po 79 ka tjetri, upper me është. I sa ti jetë i kështu në përgjësi? I sekund. Pse nuk fokusoj? Sa ti je, Omir? O ta qipë shamë, o shkova 16, isha i tretë. Jo, es... Sa vende fitojnë lek? Kanë fitu lek, o zemër, lek kanë fitu 1300 vende. E sa ke fitu ti? Deta një... 170 dolar. Ufa... Sështë ufa, 11000 du të me fitu. Sështë ufa, Allah. Ke bu lek me qkep. Ja, më burë. Hajt, hajt. Lofë ta. Hajt, hajt, hajt. Ani, ani, lëshko. Si tërvejtë e kimer. Veq fëtyrën të urë dhe e galëzën, lo. Po miro. Këtë fundit. Do vim, ha? Po, më zëmërë për qështi. Kur do një jo, dush të torë, nuk arën si muaj.
Kale të syve të mdita. Jo, as viti, as mua e zdita. Po kena pushim, Amir, kor. Edhe në qofti t'jam unë, ja u leqetë të aty, të blinku. Qa me bu nga pati? Qa me bu pati ju në shme edhe, unë du me t'pas ty si figura. Ujo, s'du bjallon t'atru selca, dhe mu shpidaj. Ta shpida a kora, une, se ti mbu në gejta. U, po, arroba. Kam i shok të mirë për ty, t'atru. Qa ke? I shok të mirë për ty, besoj se është t'i. Ti do me thone pas ke provu, do me thone. Jo, zemra, mos e ka experience. E pa dashje. Ti po thua e kam një shok të mirë, do me thone. E provu i mirë që ai njeh do gjona dhe do të. E le llafët i ndrove llafët, lloj ndrove. Ja rshit e mo. Psikologi, psikolog. Kanë nit 2000 njerëz kanë. Psikologi. U di një mëti. A di si e di si i ra kjo? Sigur the e kam një shok që edhe e kam provu me të, edhe mund të njoftoj me të. Çto e the ti ose? Po a e tha që çto ose nare? Gens. Unë që ashtu e morra vesh. A jemi 1200 veta të të farë. Po, edhe këta 1200 kështu e kanë morë vesh. Po nuk ishte ka stilë e zemra. 200 veta zemra, bone gjasme rëshita aty nga plumbi. Qa jeti. Këta petë në besojnë mu vlo, unë edhe me ku me ditë që amë. Po gëtë të dorë mikrofoni. Së kështu folë. Sa i qetë është dhe. Jo që i bënë shtori që i gritë në mikrofon. Në mikrofon. Qo zo playeri, sërizisht të përfulli shtaj. O, shtri. O, rëzë. Kanë me na shemë, budoll. Katoli Goku që janë, në fanë. Goku katoliko ka konë. Ja gjedëm fan Goku. O të mbod me qesh me këtë ditë zez. Hej, ka po shkojnë. Shko gëndë pop, flatër shko me gjumë a bombë. E, o zemra më përdaqë që është pak serioze puna. Re, bese veç zoni jëtë njeve përna jep, fuqi përna jep. është pak serioze. Po qaja 11.000 euro për ty o vlopa, hajde më sliko që e rrështë. Kur, hajtë mi por ripo, jam pak si kanë, si s'kanë, hajtë. Veç në shënë në najfjollë si në fure ka njëherë. Po. Qashtë, po. Një qashtë, pjede. Cica. Po, tha. Gjoksi. Cica. Gjoksi. Cica të lo. Buza. Po, dini dini. A, na i qive, aver, stop sign. Gjoksi, bre. Gjoksi, bre. Gjoksi, bre. Gjoksi, bre. Gjoksi. Bëne, dil jasht në kësi. Tani, mas ljuje, se e buna në konzol. A peta që i ti dy automatika? Ko se do lja quit. You know, quit. Quit. Yeah, bro. You quit game? O top pan. Shok, shavle kalash pa armarë. Shjara. Së pëm ljuje dhe tërsa. Flash e me njerë dal t'i kuat qoz. E ka qitë tim spigo së nere. A, jes, ka tu këtë. Se së këtu mëre? Unlucky. Unlucky. Ose ka i bën internet e që? Jo, se në nuk e di, së vim një kratek. Internet tipo, na, ba. Flash po gjithë që... Flash ma, pëse nere së këtu, flash ma t'i kush. Treno, daj. Ndi shlat rëstat për... Shomer ka lash t'i kuat. O, oh, dull stop sign. City, one is stop sign, one is Z, one is on B, one is C, B, B. Qëkime. Midside t'i ki gënd, midside pasha ma mire, dhe në gjithë. Se bërti di flatro, vla, se mërkull. Ma zemra ma u për fokusin, ma sun për luj, heq. Okej, okej, lash. Jo, po... Kur gjë, lit, kalze ma vë. Se? O zëtë u në gjithë. Gjuma ka loshen se... Inter përse kim një. Qëj di shka? Unlucky blet. Unlucky blet harasho, oke? Baj më shtenë rashbi. Rashbi. O genë si që të dalë një të matë të të të. Si. Only rashen. Nje që të shofun qaj të po. Blet. Blet, go. Blet, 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 blet
Pa pa vzi kukašku. Ma šta, a side. Go kukatelik. Prvi mi pa. Aj, cakli. Ha daj vi me mu zloč. Pojde oni to, gve ve famous players. Kšaj, oja raš paša familje. Pendini... Po ik se elektrik, flash. Oja, ba ja čoz. Gajs, rašaj. Oja. Dalje elektriskom dolče dnja, dy vjetske nali trej. Pa, šom be map favorite kom pos, motr. Lona. Man, flash. As njo sam pe mi cene. Deke. Jo. Jo! Oh, what the... Čka kam dur? Spray kečka, bi. Čka kam dur, miš. Če? Čka na starcu. Čka bo, ono, za. I silo? Pik, o za čahom bo, ono. Djal, čane, gans. Djeme se, doni me post. Prej, super skank. Za ula doni što, ali ću ne... Prni me, ej, durjam, ej, o fucking idol. Po ne pauzit të këshurit damon, be? Molotov vete, ne bët spektet se njeri. O mirë, po këtu je. Pa gjene i lafu në zemra. Laf, ne i themi laf e ju. Ne i themi... Laf. Qa i thujnë marë nëna? Fjallë. Gësht laf. Ja, ja, na i them dryshe. Muhabet. Muhabet. Muhabet është dërshisht të zemra. Dërshisht në nërë. O, falendroje për bicat atë. Kush pa qënë bicat? O, si kam alertat. Kush pa qënë bicat? Ninja Albini. O, Ninja Albin! Zodit rrët, lo. 2000! U, që farë, legende, mish. Falendroje për bicat. Sotit ka që këtë të rënë, i mje i kin. I mje i kin. Falendroje, lo. O, zot, që shpa gjujnë me digla mërë këta. Jeve, që ka një përmallë qënë, katoliki. Që bëgë zesh? Avis, kalash ka obre fel, ka hi. Kërinë një. Sëpësajn, si t'i kuat? Rojqët. Ka një po malë shuin, pasha. Rujnë vi. Hej. E të rujnë vi? E pa besushme. Besushme që ato. A pëdëm flash. Kjoldi për ma, sprit. Dhe si t'i kuat? Qa, edhe një u konajvi me kalash, rujë. Edhe një u konajvi me kalash, nashta ka push. Gjens. Holde për mësë. Shky mëske? Jo, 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 kateliki, kateliki u kërë. Ose vjen për mësë. Bravo, sen. Yeah, she's our map, bro. Ninja Albini, godet me një 300 tjetër, mësë. Albin, shumë falem derit, bru, da jam. Falem derit, lo. Ate pagesat, tipo. Respekt për Ninja Albinin. Vlon tën nga Gucci Apple. Dhe mira dija në poshtë. Mos komentoj një këtë direkt. Ka për shkojnë? Shkojnë ditë. One train, one on the ground. He went back. Had a flash. Back offside. Dish. He fucked. Man! Had a boy, bro. Smoke it to Këtë kërrujt? Kur zhë hesh? Va, që kuartë ki? Ta ka afru, morë që Thasht jam e snipin konektare, për stil ke morë që Dje me kom drullu edhe ma usë. Kom duke të më të kom buë. O sen! Me qozën, slun qoza, slun qoza. I kom thënë me shime me slun qoza. Sko qef me lujt një me një. O mire, o qef, kozëm. Nuk mëj me shti me zër me lujt. Lazëni! Po e ke aty, po e jepo të shkurë. Lun! Qeo, play on track. Po pik të grit. Ma qeva në burë, 10% Milano. Dis. Qere dhe sa me ishë në gjithë. 10% burë. Nice. Top green! Qere ko kjo, vola vla. Qere ko piket. E djatë ta pik tani, katë të... Arlitori, borç. Re problem, kon. Se dim për ti.
Si sa njerës dopt janë qëta ullo. Ta kanë dy të ullo, qërë. Kine ish? Dikë i modën i pion. Ullo është haj pëm duke të pejsenet. Jo, së më prek. Ik, efte. Rëndë fitu s'ke qëke. Vetrim fitu s'ke më nëjë. A me dhaj ka i vërë. Pse është të ta po qati spam një vë një me qazë? Shë dhe. Jo, bë. Qa po thunë qazë? Qaz? Apo hi me qaz, va? Hi? Hai, sigur? Bas si Filipin zil moshat. O, Flatro, se do të hive një bash. Zaka nesh në qazën. O, backlines! Shui, mire. Tal që një dhe. Ki një dhe për në fake. Ajt. Snipe, mer. Shui! Kani. Jo, man. E kani 100%. O, jo. Shui, billi. 100%. Ja, ja, kom blit loj, janë shumë ka stil. E den, e den. Pa përse prep, s'ka shonë t'akën. E qëtash po? E den qëtash, e të kështë. E, ku shë boba, jo, jo. Ja, ja, këtë tru për me pos, këtë tru dësh shumë me... Ne, nja, ha, ha. Ja, ha. Po Flatro, do më falë është... Gjash brasje? Pa shani zët qoz, a theke zdu burë. Për shka? Pa qoz? Këmë thunë, një me një. Jo, s'ko qef, thej këtë qoza. Këmë falesh 6 brasje, po më ke mujt? Po, aje? E boj me gej. Po, aje? Ti fali 6? Po, 6 nëmë falesh. Ok. Dhe 10 po ti fali. Po që edhe unë 10, hajt, që jara. Hajt, mirë 10 nëmë falesh, se mo mirë 10. Lajnë, më shiro dhe dhe. E, top 6, këtë i poshtë. Ja, do në më falesh. Kuat i ka odaj. Ej, si ti kuat e përë? E rajdi këto, ha? Jo. O, zot. Preko vëllë, si ti. Me hëllu. Kapro të pro, Flatro, qakima. Zo player, bre, i thash. Zo player, jam bre, o që ozë ishin kryu për rrë. Thash. Ha, mane. Ah, mane. Flash outside, I go elect. Do up one. Flash, Adnan Pelicci. Po qazë pëse po gjunë ka që mirë dhe? O, vala edhe mu po gjunë. Adnan Pelicci. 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 Që shta Rigoni zënë Adriana? Adriana. Që shta Pelicci. Po, unë jem Adnan Pelicci. Adrian. Adnan Pelicci. E, a ma kulaqin mëre? Adnan Pelicci. Pelicci. Antrëmëllë, tu e trollë edhe tu këtu, e? Valoj be mire, kështë qa pëtë thëmë. Me bu mi amor që ti ma usit dërën në nga, diqka marrë. O, bje. A do më flash? Ja, ja, po hi pa masë më dhe për pike. Unë jam e mam të rikje. Pro play. Masë më këpit djatë, o zërë. Gjuj be spray, alo? Of. Iki, se u bëmë. Kënë si se ata trollë, rava. Kom, flash me i bje, shko. Moje? A janë mrena mena? Po, jo, se besoj, ka shonë ta? E flesha në... Prit! O, e flesha, sorry, bëjtë. Bardha është bardha. E smoka vetën. Flash që të para neve. Bomba kosh gjenë. Back 6 ka ka. E mërë së kompostën. E gjitha ka në motrën. Sen që e fiton qëto... O, imperator ta unë kësha synin. Si kom dreqa alerta të brud, ruju për tjera erë. O, është të ashtu mirë? Hini shë i ki unë. Sa është një V4? Po. Po. Valoj, bet jam sot ja marrë dërën që ti ma uzi, pjo galdze vishë në kryu ka me sjetë. Nuk o keqë edhe për momentin, po... Po, nice. Kesu, i shullë mes ma për të qëllë. Ta ju zhin element qozë. Bërash be sena. Po valla, garage B, bro. Don't stop. Pe smoke i konektorin, hallo si kom harru nejtat. Sa rrëm be këtë map, legendara. Just run, guys. Just
Who stops this game? Mirë. Tango bre mirë. Sa çfarë ke di? Okej, za çao. Po ti punë au gen? What? Ne dy jemi dhe shok qasme, nuk flis kat mos. Po shok, shok. Ka thon se ne rësi na shok. Ka thon se ne jo ti. Op. Çaj tu follow gens. Po smak vesh të dikosh? Jo, atë ti di që unë jam ata ti. Sa të bërtit në rrash të? Ej, këshyre! What the fuck, bro? Hey, pop, zë. Se? Si ti, si ti është fundit? Pop, pop. Si ti, bë? Si ti ka, da? Pa, da. Pop, pop. Shumë të rrëk, pashane, zë. Hop. Qa? Valoj, shumë të gjujt, mirë. Mi a mordë dore në shtim a usi. Vishë të puthin, një tëri herë se... Edhe unë. Tani së gjunë. Po the qozë dhe ti. Edhe kismet për qitë ma usi edhe ti. Serizisht të kam. Pasha, nizët dore. Po. Unë e kur kom lujt mas mirë të në top 4 me qitë ma usë kom lujt. Po tani e kom dëru pa pik arsyje. Vesh pëse jam psikopat. Po, vesh hajt të qezë i cëdy. Tani thash jam edhe këtë kaj mirë. Edhe e lash këtë mas. Kom flesh on my main. Moje, mine, main. Gjuje. It's ready to flash it now. Flash me in the ass. Boom. Elektrik. Vesh digl po mbrojnë. Vesh digl po mbrojnë. 7 her kom dek, 7 her pi diglit. I box o daj. Dëbu. O, qëri mërë e kjo. Edhe ikën me vrap, ikën me vrap. O, mirë. Si thasha dite, flatru je gje dhe ikën me vrap? E, mo mirë. E di si e the, si ata fmit kur gëzohen shumë. E di, o, sërë. Jo, pëshur të kesh. Pse 3 vjetë je? Akoma jo, edhe një vit. U, zemra. Do bëhet e madhe zemra për 30 vjetorit tim. Do këtohet gjithë qatën. Prap jo, prap. Qishat i flatro, çfarë parti do bëjmë zemra? O zot. Te vila o zemra, te vila bootcampi. O zot. Shiva te stadiumi. A ke ble vilën? Ah, okay. Se nuk e di. More. Te stadiumi mo zemra gjith. Tash i vila apo stadiumi? Te stadiumi do bëhet parti, vila do bëhet after party. Po po veç po hen. O bre kur. Anuko. Kesu e hani. Kesu. Finlandër. Se se ko blind flash, blind flash. Bra, se nërë. Sen. Me gjiks, dil me gjiks. No fucking bay. Pështaj, pështaj. Sena i unë qëm. Jo. Ka, i ka men, këse të ti kuadë. Mi tëst prizreni, së që këse e mjë qa. Smoke sandwich flash many times. Many. Jo. Qa tha tës prizreni, a? Ha, jo. O smog zemë, s'ma shanca. Tës dhe në prizreni t'mi thonë jo. Se di. Se di qa thonë. Kush për gjumë? Se s'ki jarëma. Latro ninja albini 500. No, tu stop sign e ki. O, mërë shtja, o ja vesh dy pluma që shtu. Svota pancer, svota pancer. Kësaj ke zoomi, kësaj ke zoomi. Pik, a? Pik. Edhe njështu stopsaj, stopsaj. Kjo dhe këtë jetëri. Kjo me të të rëllë. Po ullë këtë. Përshëndesim stëkërin, përshëndesim stëkërin. Stëkërin? Kushaj? Stëkërin, jo zemra kjo djali që punon të rritret. Kristi? Po, Kristi. Aaaa, Kristi. Stëkëri, Kristi është qëmbra. Stëkëri. Sikur klesti, klesti, shato me thunë stikli. E keni pa e su shuna? Sti dhe kle, kle sti, e ke bërë shush gjuna! Brava, po, gjuja! Hate pus qo se shumë smak i kash! Të kjo? Wait, guys, Ivy! Ivy është kjo? Dis Ivy! Uja dhe një është! Ullu! Re! Hej, top green! Smak atë me! Ujo, këm i të Ivy, në të Ivy! Dë pop, dë pop! Green, full blind, vrojti katoliki! Dë ti box! Nëzër, veç alë skori në sta. Edhe kë. Qa të e pove? Në shta kanë. Nooo. Pse qoz nuk pja motë një herë, tani me gjujt. Halo. O, Flatro, së të kërit. Fajt. Pyte Flatro, qa mendimi ke për Loredanën? Pjëdhë mi e blo, qa me thonë? Qa me thonë tjetër? Ok, ka e vi. Grim. Serëzisht, së përdi qa thëmë, aj go pëp. A që ku bëjë, ma mirë. Ola sen t'i bëja i shumë i fort. Pa dhe elektrik. Po tengu gjo t'i. Sa ka thënë? Qa ka bëjë për asë?
Po mirë. Po birash, birash. Pop mërë. One team i dalë, maybe tiko atë kërë. Një bëja pro player të bejtëri ma i madhë më botë. Ma hene na? Edhe një pro player. Se bejt bëjka. Oj, nësë kanita, men, aksi ajve dy veta. Toponi me higlajnin. Timet dëll një. Staf sajnë e dita që kanë hi ma gjopt. Sajt, sajt. Kuku s'po gjuj ka njeri, o zët. Masa më shtin gjuna, o zët. Do të qate. Një për tjetër, një për fix. Mësë jalë 60 sekunda, a ki bolë aski. O, mësë ngomërë. Ngomërë ti mu? O, pikaj së është proplej. O, zgudzë me pik. O, qyrë s'pik. O, zgudzë, ngoj aronët ti. O, qyrë s'pik. O, zët ti. Proplej, gomërë. Mire keme, mire kena, mire kena. Mire, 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 mire. Mire se. S'kallë, që qaj bëjsh tash? E dita, full try hard. Rasha. Madhe Rasha. Klesi djem që e pranon aty që unë jautoja për strategjit me Flesha Smoga. Klesi të nakshyra? Po, ma zbuloj, ma zbuloj. Nësot të qyrë Klesi më për dalë. Alla për dalë dhe nësë për duhe me... Jeni impresion, jeni impresion. Së duhe një probleme. O, ka dollë të blu, bre. O, të blu e mejne. Ej, elektrik, o doj. O, dy plu ma në kryu, what the fuck? I bok. Edhe një më kryu. O, zot. Pse mërë kështë? Allah i madh, Allah runa. Qka jem ka shë me sytë e mene. Pop, qekë, bejt bejka. Morë, bejt. Allah, qa këm bojt qoza. Bejt, o dika. Qekë, bejt, e hëmë atë këmë bërë. Në thiko. Ku qka jem të bune. Ma usi ri, na fokare. Jeta e re. O mire, ma që një puthje virtuale, vla? MP9. Unë s'jam gejo, vla. Pa qa ma mërë zëmra? Jo, jo, unë s'jam gejo. Një puthje virtuale, qa thojnë? Ej, flatërën, që është dikishtu ato fotën dime? Kush? Jo, e ka që mire? Atër? A, fotën culak! Po, po. Sja, ma dini që mirim ka që fotën culak. E ka provu edhe me mu, para me nene. E dë. But why the fuck are you flashing? Uuu, toksik, hej. Hard dollar, qërë mërë sëni. Ka një ato të të... Aja ka hi, bre, pëse felshojnë krejt hojën! Po se në gjithë në peta? Të bet. Një ke beqazë. Edhe një ke. Lajini më ka vro, e. Bëja ka një. Bëja, bëja, di. Rost. Oh, fuck. Androidi, a? Hey, poshtë zët. A, po këta që katëri ka vro njeri. Këta ka kam të troll. Guys, don't troll, guys, focus. Quick can be like... Olof, olof, aji. Team main. One pop, waiting for you behind. Aj, zaj, let ko ka kjo. Ka hi. To blue, odoj. Qos, tu më shefi. Do, dy më shma, pasha familje. Kjesuja, efejt të zdit. Bebe kjo pro play, po shu e kjo gjitha ne. Shui, nja nje vaq të bra. Yes. Qka bre, qërë kjo të i teje? E kjo qa të buke? Apo maru, karin tema, qka? O gjithorun, full baja ma ver. Till. O, qërë ma për trejna ver. O, Flatro, thot stikle pyte, Flatron, si bën rigoni për akë? A, ja. Ja, ato e thëm kur jem më furm për me thëm. Ja, për momen. Të unë se di ku është kjo forja. Ta është ta kallë zë. I box. Hajde. Të faja. Pitu të ndiglës tem, djemë se keshë të rrëk. Në dëllë të rrëk. I nën smak.
Sandwich slow. This. Low, bro. 2%. Oh my god. Pitutën diglës tam. Shumë o vlo. Shumë o të godit digla. Kan smak 2 orë. Kesu Underlight 3, Underlight Mitrovica. Este Mitrovica? Tipsa veç man. Mitrovica? Chaza 02. Kënesh. Mot? Apo ja rasha të Android. iPhone-i aja është. A për. E shpak? Oooo, motrën e trelerit. Pa shifësha. Qere? O kike be shto, kike. O, zot, vesh të mleke me gjujt, ne pljome me qa. Oj. E, së push. Na, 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 bro, listen, I will give you a second chance. I know you're a good guy, I will press F2, but please focus. Look, I'm a good guy. I have, well, at 15 FPS, you know? And why you play CSGO? Maybe you stop pushing if you have 2 FPS. Fire in the hole! Hey, you love. I love this. Du vet a main, even you have a main. No! Du! Two main, you, pass late, nashta. Nashta, pass late. Nashta, 3 late, come on. Fuck! Që Android i bës ka dek i pari, ola. Me komen. A, unë të në mi pa po. Po, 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 po. Gobi, gobi, gobi. Gobi, fat, abiz, abiz, ran mi, o. O, së një hikë të një dhe të pres. Kali, jo. Timing o që tash, se nara? Jo, një 22, kënish. Një e 7. Okej. Bravo, besa nara. Sa i sakt kë njerë më kallë. Po pëse e një nuk e di. Ama këta kam bu fake step. Pja ma e dini, pja u kalëzëj një sekret. Po shë abizi. Miri Albania. Do me thonë shoku jo në Tironës. Vau jo në Tironës. I rrun durd. Qëri ma shilet. I rrun kumët. Plus e rrun edhe bëjë. Nëse një njerë i rrun kumët. I rrun durd. Edhe i rrun bëfa. Qëka do me thonë kja? Unë nuk e di pse mundohet mu me ma gjujt kë njerë vlo. Kër na kejt e dina kush është. Qërë vlo, full lesh, tamam burë vlo, tamam burë vlo. Njerë i marun për thema. E qka ju rrën kë, mësi be, sëni vlasni. Rebe ne di kush po shë. Si mujmë këta vlo shë të top. Sëni mund. Problema jo? Jo, jo, mësi be, nejt. Juri, Android, po teki pare. Një bë player. Men, ka gjune e gjune. Së pa gjune e do bjerë. Ajvi, ajvi, vi të taj ka. Po, po bjerë. Së dita. Zona, sorry. You kape. Fuck, man, tu mora. Men, ne datë me gjumë i qushta. A për rinat fall by head, fokusohem se ja qiva arë. Po da, ma blen nej do birë. Për ku petën? Men mrena. Men e hera? Pa po insens. A ma von? Insens. Vis neko për ngon që këj pro player, vis neko. Zhut. Zhut! O zët. Men e hera nejda? O kike vishta bysin androidin kike. Moltoj, veç pa këtë moltoj po. Yeah, push more with switch. Man, you are kicked after this round. I'm here, yeah. Thanks. Ciao, Rabon. I call my boy, I owe, Lon. Side, this year. Scott, man. Fuck, man. Some clay and I'm gonna get over it. I'll pro play, Joe, man. Tek ja, o shumë të i rrë, ko zëtë runa, o Allah i ma. Një drop, e vrojën, e vrojën. Një drop. E vrojën. I box, i box. E vrojën. Allah i ma dhe runa. Me ndohët. Allah runa që e të buhën e ma soker, bo. Që shikta shit, ta dhe runa. Ma fucking soker. Just need guns. Qa tha që kë? Good job. 4, 20, 7, 8.
Po shkajnë të top grinda. Se në zhut kjo, a? Zhut oki, me zhut i kari të me kjo. Zhut i me po mdoz të mu, po mlim të rejhard. E, ka hit i kuat, ti kuat. No, kill me through the smoke! Motorin. Rojtin smak me që, nxarave princesh, që ja të rëzika. Bravo! Bravo. Moooo, dhe kë kësë. Ate bra, ndërë, ta unë kësha zamë. Budolë, pyshë nuk kamë për njerëz. Kush? Qa pas na u vëndoj tash? Që gjën të fituf, që shë s'pa gajta. Që nëse fituar, që në elatë se gëmë. Nuk janë, ati që kërë e kom posë 2, 5-20 pa ta shku një ditë. Atë këtë të bëtë kam që kem që shku e va 5-20 prakik. 5-5, të njim të të androide. Hej, hadhe që të rëndë, gjithë shush, se s'kanë shumë lakë. Mëllë, flashe main, po hip-hop. Që po shë 33, 25, 25, 74. A pe flash qoz? S'kom. Ti gëndë? Kom. Smokin main, ma që po jënë të të kuatë. Së dojë se në vishë. Mu qirë odi? S'ko. Pështë ova, papja. Ujë bëja, be. Se në bëja. Mi pop shumë ka, be. 2 a 3. Deki a 5. Po na trollin lojen o vlo. E smokin lover. Hinen mar apër o vlo. A qie be, rod. Qysh bre vlo. Kik ma shpet tja. Kik e pëtë një plis fast, fast. Fëtja për një fërë. O, fërë në djavë. Fëtja për një. Familjen, po trollin o vlo! E kon fut! Gjens ti? Mure po. Gjens ta shum ka tilt, keq arë. Të gjen, vë të gjen, i prez të fuan fomi. Oh, s'pë të më shojt, për shojt. Soder se marrës ta shdikë dhe jau ishi. Ja, ja, më si shojle, se kete dina që një reqet, veqa. S'ke ne ujë veri pëqe. Shfar ljuj e trollu ma verë. Ja, se fitojnë ashtë ashtë. Ishme ty me snipe. Jeni e dyka. Po bëja pikin ty jo doj. Qh. E kanë gjithë pikin haj zote. Haj. Pro playa. Jam. Ne besojmë në digla. Apo jo. Na besojmë diglën tonë. Shkoj. Kato një. Këllak. Se më vishnje, ose ollo. Edhe një men. Bravo. Ajvi shpejt, ajvi sh tull! Ta kom ajvi. Ja. Ja. Digla, digla, sët nuk e. O, valla. Pashar, një zët që shëtë rogë, ej. O, në matë purës. O, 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 shka kena marë bi. Shtu një zënë, shu një bëtë të të të. Kisha lu bëja Allah ma mirë i shkon. Pa pëshe Zoja, vesht ka 40 Allah? Valaj, qo sërëzisht e gëmë, së ti qo ka buhet. Unë jem për qëtë masë, jemi lindën Allah. Jemi lindën për këtë masë. Në noja. Ti kuat, apet. Apet, mrojti njejtë, për smoky. Tu, one more electric. Me qka për hipin green edhe vëne. Mirën që i bëja apet. Pra, electric. E të beqozë mo. Tu elektrik. Ja ba bizis për akona birë valla. Pas kam pi drogë qëta dy tonë të valla. Pas kam pi jo burë drogë, pas kam pi. E dhiva, dhiva, dhone, dhiva. Fuck. Isha lë skajve, a përple gjatë? What the but you are. Ka një zëja më këta atë dhej. Timin jam smo... Timin përder me bom, me bom. Para blu se ki, qatë. Aaaa. Jo. Bravo. Pitove elektrik diq. Bravo. Under... Ti. Gjatë, bravo. Qfar ekipe mesi, ma vezueshme. Djam du t'mi bloku qëta mesi burë, mës t'm dollin atës im bosh bosh, qoz. Bëja kanë mi. A po piki atër. Asit cent se ka, që në një zërë. Që njeri qosh në studio, qoz. Shkë i popa një kanë. Po piki atër, ej, OFK green. Kë njëm të të rëndër. Ah, tell your friend to shut the fuck up, you piece of shit. U tek ti shif sham pepa ti kokë. Ja po birun si foli njerëzot mirë vëlla. E fam. Ani ai vik takta 2 me 4. Pa sharop kanë.
Edi, që bombaj. Që ja strategi. Që bëj ga. Qo, s'flash mi pala, pëtan. Ja. Po, që është familje në mërë. Ha? Ku shumë gjithi më dhe tof? Abizi. Që, së kik në njerë. Pëp, abizi. Jo, më në e kika, ola. Që, pëse ka njerë piro, këta i në shkollë. Iro, së iro. Iro, së iro. Ned men, gëmë, të shpet. Iro, së iro. Ollah, edhe një premium të të përdi, pisa të shi. O, zonin, më stani, zi të mojë, së në qënë, I'm not talking to you, my friend. Yeah, you are from... I don't want to talk. Play, you don't talk. But why am I... Why the fuck are you flexing, bud? What are you doing? Ta lujti shumë mega tronik. Smokin sta... Op, shu, se uni. Se te kod uni. Cak! Se mbet? Këtu ka sill men, 100% tran. Që t'ja zunin, që ashtu? Që? Dic, nga qila. Jo, ajo stajti. Dic, pilik. O smokja dhe prita, obi se ka me dana dhe. Ski ko? S'pas na ke, ajo kam ke. Qëto bre, qëto? Jo, së qëto. Ajvi bet, të ngon. Adnan Pilic. Jo, zot, maas. Qysh mëre hopëm? O, s'ki kohës. Jo. Qysh mëre hopëm, Leojen? Hopëm se ma flejfi mu. Ooooooo. S'mu është më bom mirë, Maxinias. Bi toksik, përpër. Oh, I hope I'm Leo, yeah. Why are you acting like trash? I don't understand it. Oh, he's slashing us, he's trolling us. Bro. Just chill. Just fucking kick him, both. We'll lose this game. No, both are gonna leave. We'll see. They're not from that because you. Man, you're trash as well, my friend. Udonia, take what? Actually. Не, ты падай кей, тазра. Блит. Уау. Сколько пац. Фиг, цей топ, ман. Дуб, миф поп. И хамбая, сэн. Уаки, най сам мэн сэ мэч жуй, бра. Он е ю. Грума пар гэнт, плиз. Я хам смог лавар. Грума пар дэч, я хам. Прит. Я хам. Я очи, мит нзэт. Чикин сча, байга. Сай. Кинет. Kinet. Jo, profila, i në që ja komentu. Në fshiva shtash. A i komentu, va? Op, bot. Easy, guys, easy. Një gjemë në lëgjotën. Po mu ka në ollin kon. Jo, pysi ka morë zemë, ta. Të busti main, ata. Të glajine. What the fuck are you doing, Pekka? Kusha që kjo mëre? Që gjenë që ka ka valoha. Më shumë për në daj. Këshëri që të sen? Stop! Këshëri. 360 shkot. Të majtë është ta? Ma. Hop, s'po pik. Ja ku më shumë për në në, ja ku më shkimo. Fadan të pilik. Ska, je mëre pilik i bëja? Kam o shantë. Pashara, bërë, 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 ka ishke. Pripinatë, në? Qysh?
Që timingi është, timingi është 4-5. Hajde, unë e hi në 38, kone. Do, 4-5, unë ishëm i defrash. Krabë, inside beer, vedi. Bili qi. Bili qi. Kone. What the fuck? Ha ha, bada. Tjetëm gjyjtë në molotov, unë e hi në molotov. Ka zëja di ka si ti. E që ki dyjtë, që shara? Ja, kësë kemi në nëna. Qa bëj ka si? Qysher kake, kjo t'i spawn kamera? Po dhe bjef. Mi pop ka orda? Po dhe, shift. Lel puna. He glide, my name is glide, press have shift to go in B, konish. Na se te te pas na rogë, atë. My name is... Qa bëj ka kjo zona? Qire dhe qa bëj ka? Ma blokoj sejnë. Blo... Futja bëj kik. Skandaj. Pop. One HP. Grenade out. Katalik deke. Fire in the hole. It's in the area. Kesun ma kan tilt. It's in the area. Ai vidi. Na mara mavaza ki pa. Clean down smoke. Bravo begins. Hey. Shex. Hey Bravo begins. Bravo. Oh, mire. Edhe katoliki na doli. Si ne i kemi ka 200 vrasi këta i kanë 9. 18 veta kanë gjelë, o zemra, 11.000 i pari. Jo. A mu i name të këshur live na i ka? Ta ka pëshujt, një Instagram. Soti, soti. Qa më pëshur? Kjo, mirë. I 11. We don't understand this language. Qa më pëshur? Së në grupë të në këtë. Thank you. Jo, nuk kështi. Del me nehar, del me nehar pështuit. Del. Rashica? No, Rashica? Rashica. Elektrik. Po kjo kaj sren të daj, njajri. Qa bëj kamerës? Që sejnë një të ekshirë? Veri Rashica, yes. Sejnë një të ekshirë. Let's go, Sam. Rashica, guys. Po ta shift Rashica, fjellën e nonës, ha? Rashica. Report, ave, që i nga report. Hej, shumë kak naj... Që kjo mazë për mu edhe u kry kjo punë, se ndrej, nëse ndrej jem gej. Apo, pëllqe edhe një lësh, pej. Je, qëfar të e? A pjullu të a? O, ma isha ik. Pse? Jo... Me flejt se këna më shumë bëjt. E një vëni, qaza me flatër, hajda. A përni na qaza? Po, hajde të qyre. Qa me IP jatë? Zdi, une, ja, më së mështi me kry unë. Ja, së në zdi, qa. Po, e një fejset. Hajde, qysh. Këtë përë në kom shti qatë. Këtë i kom shti një me njështë. A hina? Prët. Veç prak e go. Join hub. Go. E prejka. Jamie të ljute fjellare. A ta gjete? Po prano. Po pa se veçën e te këna kjo. Leja i map normal. Cëllë është? Që kë i pari. A i map në avë për? Bank të tjera. Po, hajde. Besë të tri a një? Jabe lujna shpejt e qozë, mësli qoke. Plus unë jam me stream avere, kom presionin e streamit i aranë, mësua, bet. Lujt qoke të lajmë. Po, lashke, jo, presion kom unë edhe unë jam njerë i avere. Plus e kom input login e streamit, mësua, bet, jaranë. Mëstuim ke mujtë pashtë. Ama dë. Sko dërë t'ajo punë, heq bële. Input log i streamit nuk paguhet me kur gjo. Live ose. Se njerës nuk e vrejnë, hajde. Hëfë vlo. Hëfë. Asa të shkarë. Hëfë. Asa të shkarë. E për qa po e luni, e i sekund, e qmimet. Lojt se janë i se shuitash. Pse be mire pa hanë mëtë bre, mës falj. A shu të vdesi që shala më të kësë.